Muslimanët të veçën prezanton. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Vazhdim me historitë më të bukura, që janë historitë më të mira të njerëzve, më të mirë që kanë ecur në sipërfaqen e tokës, janë të dërguarit Allah. Enbiin. Tashi do të kalim në një tjetër pejgamber. E mbyllëm ditën e pardjeshme, kapitullin e lutit alayhis salam, dhe po themi faktikisht dinastia e pejgamberit Ibrahim alayhis salam, pra dinasti fetare po themi, vazhdon, sepse të gjithë pejgamberët që vinë mas Ibrahimit alayhis salam do të jenë pasardhësit e vet Ibrahimit. Për Shuaibin ka mendime të ndryshme, sepse nuk ka qenë një pasardhës i drejtë për drejtë. Pra mund të ketë qenë ose ose më për herë, pra nuk mund të themi diçka të sigurt. Sot do të marrim një tjetër profet. Sot do të marrim një tjetër profet, i cili ishte Shuaibi alayhis salam. Unë do t'ju përmend një qytet që juve kur ju tregoj se vini një profet të madh, ju kujtohet. Oh, po. Në medje, kush e ke, për cilën është e njohur kjo fjalë? Medjeni. Po. Medjeni. Për Shuaibit. Medjeni. Kur profeti Musa alayhis salam shkoi nga Egjipti, ku shkoi, në? Ku? Medjeni. Qyteti Medjeni ka qenë një qytet jo shumë larg qytetit të Sodomës. Ka qenë një qytetërim i cili kishte lulëzuar dhe si thonë ishin pasuruar ekstremisht shumë. Ai qytet ishte i begat, kishte mirësi nga më të shumta, dhe Allahu e kishte begatuar si me pasuri, si me natyrë, si me furnizime, dhe njerëzit jetonin në mënyrën më të mirë të mundshme. Problemi ishte diku tjetër. Robini ishte diku tjetër. Populli Medjenit, si shumë popull të tjerë, ishin bërë jo besimtar, idhujtar. Këta, jo vetëm që ishin idhujtar, por si ishin edhe njerëz kriminel, edhe njerëz mashtruesa, edhe njerëz të cilët grabisnin dhe merrin pasuritë e njerëzve pa të drejtë. Ata adhuronin, po të vjen re në përgjithësi përpara. Çfarë lloj adhurimesh kishin këto popull babilonis? Adhuronin statuja. Që populli i Haranit adhuronin yje. Një popull tjetër adhuronin pra popull babilonis adhuronin mbretin Nemrut. E kështu me radhë. Adhuronin plakat. Ky popull adhuronte një pemë të lashtë, të vjetër shumë, të madhe dhe shumë, e cila quhej Eike. Adhurojnë pemën e i kefë, sepse ishte pemë që kishin dhe shumë benefite, brezmas asaj. Po nga vlerësimi madhë që kishin bërë pemës, e kishin bërë pemë të madhë, të mirë, të begatshme, pra që e konsiderosin pemë të begatshme, më mbrapa e bën pemë të shenjë, më mbrapa edhe dhe se arritën të adhurojnë si pemë. Kjo pemë është, të thonë, zotë yna, po ai adhurojnë si mirësive të tona. Dhe pra ndaj, ndryshe qëshin dhe njerëzit e i kefë. Ndryshe qëshin dhe... Ndryshe quheshin dhe njerëzit e Eikes, për shkak të emrit të pemës. Mirë, të gjithë popujt në përgjithësi, po t'i vejnë reo quna dhe konza. Të gjithë popujt që përfundonin në idhujtari, po t'a vejnë re e shëqëronin me pun të liga. Qa bënin këtë popull? Te ishin kriminella, te ishin grabica. Se i keni parasysh maskat që dalin në rrugëve këshu gjithalin ata grabicin me maska me armë këshu edhe grabicin ato buzat e makinat e gjërat, këshu ishin dhe populli Eikes. I dilin njerëzve në rrugë, i dilin njerëzve në rrugë, një sekund, në regu, popujt e hershëm, suman Allah, saj që bëshin i dhujtarin e tyre shëqëroni dhe një me veprat e liga. Dikush u bonte grabitës, dikush u bonte kriminelli, dikush u bonte imoral, dikush i bonte padrejtësi popujve të tjerë. Ta po thuj se i kishin bërë letë gjitha.
E subhanallah, ishin ngjashëm me popullin e Sodomës, vetëm se s'kishin atë pjesën e moralitetit të tyre. Populli i medjenit, çfarë bëshin? Grabisin njerëzit rrugës. I dishin përpara, i thoshin 10% të mallit e dumne. Thoshin, jo, se do ta marrësh? Jam lodh, kam marrë djersën për me marrë këtë pasuri. Atëherë po ta marrim të gjithë. Jam merrshin komplet e çeshim me dorë. Jo, nuk ikset vrava, i thoshin. Njerëz të ligë, të cilët e merrnin pasurinë e tyre në haram. Dhe kjo ishin bënë fjalë grabitës, rrugësh dhe njerëz maskajin që i hyshin njerëzve në hak. Përveç kësaj, ata i njihen shumë edhe si tregtar. Kanë qenë nga tregtarët më të mëdhenj dhe më të zot nga popujt e lashtë. Dakord? Biles, në të gjithë rajonet ishin të njohura. Kur to, po të thoshin nga jeti, u jam nga Medjeni. Ju jeni tregtar. Por se kishte një problem. Ishë mashtrusa të mdhej, ali në peshë shumë, në të marrë në shabë. Mashtronin për cilësin e produktit. Vendosin mallin e mirë sipër, mallin e keq poshtë. Si shqipërin sa të kësaj ditë ata gatunarët e këshikë, kur du në shqipë një fjallë mallin në mënyrë abuzive. Kur shqipën qumshin, e shqipën qumshin, më shumë kishte ujtë, sa kishte qumsh, e këshu me ratë të gjitha. Subhanallah. Këte ishin mashtrues, i dujtarë, kriminel e tjerë. Allah e lartësuar, duke qenë se këta tashmë kishë nevoj për një udhërëfyës, një udhëzues, dërgohë në mesin e tyre një profet. A i quhej Shuaib. Shuaibi, ashtu si çdo pejgamber që zgjidhej, nga Allah, s.a.t.a. ishte një njëri që kur një të nevet nuk ishte adhuru as një idhë, kur një të nevet nuk ishte gënjë as një herë, kur një të nevet nuk ishte mashtruar as një herë, kur një të nevet nuk ishte bërë gjëra, pra, gjëra të liga, apo punë të këshia. Pra, njëheshin gjithmonë profetët, para profetësisë si njerëzit më të mirë shoqëri. Edhe Allah më mrapa i bënd ata pejgamber dhe profet. Shuaibi, alayhi salam, vinte nga një fis i madh, shumë, dhe nga një fis i fort. Dikush më tha, në qofë se ata në hyrë neve në shetha, unë kam 1500 veta mrapa fis. E keni din që në Shqipëri, Shqipëri që është veni vogël. Pra, njerëzit që kanë në fare fis të madh, janë njerëzit që me të vërtet është, duhet me pas frikë, sepse normalisht, sot njerëzit në përgjithësi, po të veni re, janë ftofë një një tjetërin, kushërinë, nuk i një kushërinë, qurën e tezës, gosën e halës, i takon shumë rallë, për para njerëzit kanë qenë shumë të lidhë me njerëzit, janë shumë afër. Dhe kur në një kushëri apo një kush kishin një problem, i ishin gjithmonë në ndim, në përkrahje. Dhe imagjino të kishe farefis të madhë. Së shumë mos u krisë nga të sa i ka farefis të madhë. Ne kësot e bëjmë këtën kush ka lezër shumë. Kush ka shumë dhe mos u krisë nga të sa ka shumë lezër e në. Në regull, problemi është se i jo me bo shërë, me bo budalë liqe. Shuaibi dhe Medjeni ishin popull arabë. Nuk kanë qenë. Nuk kanë qenë Babilonas, dhe ka qenë Arafolis. Sa i përket Shuaibit, fillim e njëherë të i trasë njerëzit në besimin e pastër, në natyrshmërinë njerëzore, në fjallën më të mirë që mund të thotë njeriu. Kush është fjalla më e mirë që mund të thotë njeriu? A më ngrejë zonin, ha? Moskitë? Allahu Muhammed Rasulullah. Muhammedi alayhi salatu wasalam s'ka pasur nga tjerë. La ilaha illallah. Fjala la ilaha illallah është fjala që bashkon të gjithë pejgamberët. Është një fjalë vetë. Pra, sigurt të bësh një prerje, një incizim dhe një prerje të asaj që kanë thirrur profetët, do të gjesh çdo profet që ka thonë: "O popullim, dëshmoni se la ilaha illallah." Këtë mund ta dëgjojmë të gjitha zërat, po fjalët ishin me zërat e ndryshëm të pejgamberëve, po fjalët e njëjta tek të gjithë. Subhanallah. Në rregull. Edhe Shuaib alayhis salam i thirri: "O popullim," i tha popullit medjemit, "O popullim, adhuroni Allahun. Ju nuk keni zot tjetër përveç tij." Porse ata e refuzuan thirrjen e tij. Subhanallah. Në rregull. Disamzime dhe dobi dhe mbyllin. E dhujtaria, po ta veni rej, ka forma nga më të ndryshme. Dikush adhuron djelen, dikush adhuron hënën, dikush adhuron qenin, dikush adhuron elefantin, dikush adhuron lokën, dikush adhuron statuën, dikush adhuron yrin, dikush adhuron emën, dikush adhuron njeriu, dikush adhuron, ku ta dinë se çfarë, diçka tjetër. Po ta veni rej, e dhujtaria ka forma nga më të ndryshme, kurse te uhidesh një vetëm, la ilaha illallah.
me besu vetëm Allahun, Zotin absolut të gjithësisë. Besimi pastër është një vetëm. Idhritaria është e shumë. Çfarë thot Allahu në Kur'an? Allahu eliu ledhine amenu. Allahu është për kujdesi se atyre cilët kanë besuar. Ju hriquhum min al dhulumati ila nur. I nxjerr ata nga errësirat për në dritë. Si nuk thot për në drita, po thot për në dritë. Errësirat janë të shumta, sepse janë errësirat e formave të ndryshme të idhritarisë. Dikush është ateist, dikush është mushrik, dikush është komunist, dikush është politeist, dikush është ist. Ama besimtari i vërtet është vetëm një formë. Prandaj të vidi është një. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një natë po qëndronte me sahabët. Dhe kisha milion këtu vëmendje, dakor? 10 minuta është kërë një gjatë, pra 10 minuta më së mbo të rinë, s'pja për me një minion. Mirë, pejgamberi se ka varësim një natë, që a bërë? Vizatuj në rërë një viz të gjatë, të drejtë, sa, kjo është rruga Allah, dhe fmi, në këtë rrugë kanë ecë të gjithë pejgamberët. Pastaj çfarë bëri? Bënte një viz majtas, një viz djathtas. Një viz majtas, një viz djathtas. Një viz majtas, djathtas. Dhe tha, këto janë degëzimi në kryet e cilës të rret një shejtan. Rrugën e humbjes janë të shumta. Rruga e vërtetë është vetëm një. Edhe është rrugë e drejtë, mustaqim, është truar drejtë. Rruga që jetë shumë për fjallë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është rruga e la ilaha illallah. Dhe kjo është rruga e vërtet. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë pejgamberët ka thonë ndiqni mua. Kjo është rruga e drejtë. Dhe largoni nga rrugët e shtrembruara. Disa njerëz sot, subhanallah, ka shumë njerëz sot që çfarë mendojnë? E lidhin pak me pemën. E lidhin pak me pemën. Ata besonë se pema, a kuptoj që është pjesë e natyrës, a ishe zotë i tyre. Ka sot për aty e gjithon vetës shkenstare në kërë e pëjtë, kushtë ka kryu, të thotë, mund ka kryuar natyra. Për atë person, natyra është zotë. Po, universi është zotë për atë. Këta e në idhujtarët modernë. Si që adhurojshëm dikur statuje dhe pema dhe bilë dhe hënën, këta sot adhurojnë natyrën. Natyra është zotë i tyre, për ata natyra është kryuës i tyre, subhanallah. Porse Zoti i vërtetë i gjithësisë është Allahu fuqiplot. Kur u thoni hadha astaghfirullah li wa lakum.